Shqipëria e viteve 1912 e më pas nuk ka qenë e panjohur në shtypin botror, por e pranishme në mënyrë sistematike, madje në faqet e gazetave kryesore të Parisit. Këtë e dëshmojnë plot 150 fotografi të siguruara në faqet e shtypit francez në vitet 1912, 1922 dhe në arkivin e Ministrisë së Kulturës franceze, të cilat janë ekspozuar në hollin e Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë. Koleksioni është mbledhur nga studiuesi Walter Gjoni, i cili ka publikuar ato në titullin Vështrimet të ndërthurura Franca në Shqipëri. Në fotografitë e prezantuara në ekspozitën e hapur me mbështetjen e ambasadës franceze dhe Bashkisë së Tiranës, nuk janë fiksuar thjesht e vetëm ushtarë të raskapitur, viktima lufte apo qytete të shkatruara. Fotoreporterët francezë janë gjendur në momente kryqe të historisë së Shqipërisë atyre viteve. Kështu, ata kanë fiksuar në aparatin e tyre aktin e dorëzimit të Chelsea të Kalasë së Shkodrës tek princi Danilo i Malit të Zi në prill 1913. Ky akt shoqëroi dhe me fotografi të tjera si ngritja e flamurit malazez në Kalanë e Shkodrës, hyrja e ushtrisë dhe princit malazez në qytet, betejë e Taraboshit, varrosja e ushtarëve të vrarë, djegje e pazarit të Shkodrës, largimi i ushtarëve shqiptar të Esat Pashës, pamjet e konsulatës franceze të bombarduar e të tjerë. Një tjetër moment i fiksuar nga fotoreporterët francezë është pritja dhe përcjellja e Prinz Vidit dhe makina e sekuestruar nga francezët në Korfuz pas largimit të tij. Në ekspozitë prezantohet edhe momenti i varrimit të kolonelit Thompson, i cili përcillet me rritet shqiptare. Këti koleksioni fotografisht i bashkan gjithë dhe piktura e jahtit Mekong, e gjetur në Muzeun e Jahteve në Nicë, dhe i përkiste e princit Ferdinand i Orleanit ose duka Montpensier. Si pas Gjonit, kjo është mjeti që e qoj Ismail Qemali në Londër dhe jo Skafi, ku është krepur fotoja e famshme me Isa Boletini dhe Luis Burakuqet. Fotografit janë ekspozuar së bashku me diqiturat për katse, vendosun nga vetë fotoreporterët francesë të cilat janë raportuar për gazetat të rëndësishme të kohës, si l'Illustration, Le Petit Parisien, Le Monde, Le Pèlerin e tjerë.